perspektive negative që vende si Slovakia, cilat e kanë kaluar këtë proces, por që kanë ngjashmëri me vendin tonë. Nuk do zgjatem më tej, fillimisht do jap fjalën zotit Florian Xhafa, që është antar i bordit organizatës tonë për të bërë një përshëndetje dhe për të ndoshta disa pika me interes që të diskutojmë më vonë. Faleminderit, Flori, fjala është për ju. Faleminderit të gjithëve, besoj të dëgjoj mirë. Po. Këtë jam të gjoni, okej. Nuk do zgjatem shumë sepse tema është shumë e rëndësishme dhe ne kemi shumë për të mësuar, përfshirë edhe unë në këtë rast. Farm Accountancy Data është një sistem që ne nuk e njohim shumë në Shqipëri. Patjetër që ne kemi një ligj për bujqësinë dhe zhvillimin rural i cili trajton statistikat e fermës, por sistemi i Bashkimit Evropian është i dizenjuar në një mënyrë të ndryshme nga ky sistem që ne zbatojmë aktualisht në Shqipëri. Dhe unë mendoj që në rrugtimin tonë në procesin e integrimit evropian është shumë e rëndësishme ky sistem për disa faktorë. Faktori i parë është për të na treguar se ku qëndrojmë realisht ne në krahasim me një sistem të menaxhimit fermave në Bashkimin Evropian, gjë të cilën ne nuk mund ta vlerësojmë pa mbledhur, pa analizuar statistikat e fermave në mënyrë të njëjtë, të ngjashme me atë të një vendi antar të Bashkimit Evropian. Patjetër që kjo lidhet shumë, jo vetëm me Ministrinë e Bujqësisë, do thosha unë, por lidhet shumë me Institutin e Statistikave si enti kryesor publik në Shqipëri, i cili trajton, miraton metodologjitë e mbledhjes statistikave dhe trajton statistikat në përgjithësi, pavarësisht se kush i mbledh këto statistika në terren. Pra në këtë rast do një konceptualizim të tërë sistemi i statistikave në Republikën e Shqipërisë. Dhe edhe pse Ministria e Bujqësisë mund të bëjë pjesën e saj pa përfshirjen e Instatit, që është dhe enti publik përgjegjës, kjo do ishte e pamundur. Pra, rikonceptimi i ligjit mbi bujqësinë dhe zhvillimin rural është thelbësor, le të themi, për të adresuar këtë nga pikpamja ligjore. Elementi tjetër që e bën të rëndësishëm sistemin e kontabilitetit statistikave të fermës është fakti që përmes këtij sistemi Shqipëria mund të shtrijë masat e përfitimit nga fondet e zhvillimit rural të Bashkimit Evropian, pra nga IPARD-i, përtej atyre që ka sot, pra mund të shtrijë mundësinë e përfitimit të këtyre asistencë, kësaj ndihme që jep Bashkimi Evropian për Shqipërinë. Aktualisht kjo do shtrinte, le të themi, nga një përqindje caktuar që unë nuk e di saktë sa është sot në nivel ferme të mbështetjes për zhvillimin rural të fermave, të bujqësisë dhe zhvillimit rural të fermave, në gati 100% mundësive që ofron Bashkimi Evropian për gjitha fermat, pra, do shtrinte përtej. Ndaj pa u zgjatur do të thosha që kemi shumë për mësuar, na duhet kuptojmë patjetër se cili është sistemi. Hapi i parë do ishte artimi i politikës, hapi i dytë, nëse unë do shtrihem me hapa këtë gjë si proces paktën, do ishte amendimi i ligjit përkatës duke inkluduar, duke përfshirë në të zgjedhjet politike, le të themi, që do ketë dokumenti politikave, me sa di unë është duke punuar Ministria e Bujqësisë aktualisht, dhe më pas është, ose njëkohësisht me të do ishte edhe ngritja e sistemit efektiv të zbatueshëm në terren. Pa humbur kohë, po ju kthej fjalën. Faleminderit gjithë. Faleminderit Flori për inputet, për analizimin e rëndësisë së kësaj çështje dhe fakti që është në hapat e parë në Shqipëri dhe ka nevojë për më shumë informacion, për më shumë diskutime. Kam kënaqësi të jap fjalën tashmë zonjës Lauresha Grezda, e cila është drejtore politikave dhe strategjive
të zhvillimit të bujqësisë sigurisht ushqimore, të zhvillimit rural, Ministrinë e Bujqësisë dhe Zhvillimit Rural. Zonja Breza, faleminderit për bashkëpunimin. Kënaqësi që jemi përsëri sot këtu. Është që ta dhe gjetis pak më përpara është takimi i 5 që ne organizojmë. Takime jashtëzakonisht shumë frytëdhënëse, të paktën për ekspertë që punojnë në Ministrinë e Bujqësisë, por edhe në struktura të tjera në varësinë e Ministrisë. Besoj edhe për aktorët e tjerë të fushës, në qenë se kanë qenë të ftuar në çdo takim. Takimet e tjera kanë qenë takime që përkatësin kapitullit 11, ne kemi diskutuar këtë. Lidhur me çështjen në fjalë, Flori ma bëri pak të thjeshtë si gjithmonë. Megjithëse si gjithmonë dhe unë dua ta korrigjoj në disa gjëra. Se gjithmonë me Florin kemi të debatin tonë në thojza që diskutojmë për çështje teknike. Puna ka filluar për krijimin e sistemit të FADN-s. Flori preku disa çështje mjaft të rëndësishme për sa i përket legjislacionit. Kjo është një ndër edhe rekomandimet e Bashkimit Evropian, ashtu siç ishte edhe regjistri i fermës apo legjislacioni për shërbim standarde të cilësisë për vinin organik. Dhe me vërtet me grupin me skuadrën e Gledis ne kemi diskutuar disa herë për çështjet që ne do trajtonim gjatë këtyre seminarëve, dhe kemi prekur çështje të ngjitura edhe nga raport progresi. Dhe kjo ishte çështja e fundit le të themi që ishte e pa ezauruar. Dhe një ndër çështjet nëse mund ta themi më të vështira, për vetë faktin se dhe Flori e preku pak më përpara që janë disa institucione më të vështira. Sigurisht në ligjin e bujqësisë ne kemi Ministria e Bujqësisë është përgjegjëse për krijimin e këtij sistemi, por gjithsesi ne nuk mund të zbatojmë asnjë plan nëse nuk janë edhe institucionet e tjera këtu përfshirë edhe Instati. Grupi i punës është ngritur, Instati është pjesë e këtij grupi punës. Na është kërkuar nga Brukseli që deri në fund të vitit ne të hartojmë një plan veprimi për krijimin e këtij sistemi. Jemi në fazën e hartimit të dy dokumenteve strategjik, njëri në fakt ka përfunduar, siç që edhe kam përmendur në takimet e tjera. Dokumenti programit për IPAR 3 është tashmë në fazë konsultimi. Kemi hartuar në studinë sektoriale, jemi në fazën e hartimit të strategjisë të bujqësisë, sigurisë ushqimore dhe peshkimit, dy dokumentet më të rëndësishëm në fakt të sektorit të bujqësisë, ku ne atje të vendosim prioritetet politika që do ndjekin në 7 vitet e ardhshme. FADN-ja është një ndër siç e përmenda edhe rekomandimet në raport progresi që është përmendur. Ka shumë për të bërë dhe në fakt kur diskutuam me Gledis dhe Florin, kjo ishte një ndër çështjet që unë e përmenda që në fillim dhe shpresoj që eksperjenca slovake, ku gjej rastin këtu edhe falenderoj Ministrinë e Jashtme Slovake për këtë mundësi që ka dhënë nëpërmjet lëvizjes europiane në Shqipëri për të asistuar grupin tonë të ekspertëve, të cilët i falenderoj sinqerisht pasi në vërtet bëjnë një punë jashtëzakonshme, kanë shumë ngarkesë, por unë në çdo rast dua të falenderoj skuadrën time me vërtet për një punë gjigante që bëjnë gjatë çdo dite, pasi ngarkesa është jashtëzakonisht shumë e madhe. Dhe aktivitetet të tilla na vinë në ndihmë në fakt që ne të shikojmë se çfarë ndodh në vendet e rajonit, çfarë vështirësish kanë hasur më përpara, pasi ata e kanë kaluar këtë proces le të themi, që ne të paktën mos të bëjmë të njëjtët gabime. Shpresojmë, kemi diskutuar me Gledis dhe me Florin, që këto aktivitete apo kjo mbështetje të vazhdojnë, ne do bëjmë një diskutim në një grup më të vogël që cila do jenë mbështetja, cila do jenë aktivitetet që ne do përfshijmë në VMC. Është edhe një projekt i Bashkimit Evropian në fakt që na mbështet, por ajo është në një grup kapitujsh, që nuk është ekskluzivisht për Ministrinë e Bujqësisë, për kapitullin 11, ku është një ndër kapitujt që nuk ka mbështetje nga projektet donatore, prandaj Gledis lutem edhe një herë, kërkesa ime është e vazhdueshme që nëse do jetë e mundur që ne të kemi mundësinë të vijojmë me seminare të tilla, por jo vetëm, që mos mbetemi vetëm te pjesa asistencë teknike, por edhe një asistencë e vazhdueshme nëse dhe Ministria e Jashtme Slovake do jetë e gatshme për të na mbështetur. Edhe unë nuk dua të humbas shumë kohë, falenderoj sinqerisht ekspertët slovak,
për ne janë të ri, me qenë se dhe eksperti tjetër që kemi pasur në takimet e tjera ka qenë ekspertë që ne e kishim të njohur, por shpresoj që edhe dy ekspertë slovak që kemi sot të jenë me eksperiencë dhe të na japin gjëra praktike dhe të themi që si mundet ne të fillojmë zbatimin e këtij sistemi si nga ana legjislacionit, si nga ana strukturës, por edhe nga ana e hedhjes së të dhënave. Shumë faleminderit dhe seminar të mbar. Faleminderit një herë Flori, faleminderit që nuk ishte sot prezent këtu, por të kemi gjithmonë online. Faleminderit zënia Gresda për edhe një përbashkëpunim dhe sigurisht që do vazhdojmë edhe pse jo të intensifikojmë dhe më specifikisht në ato fusha që vërtet ka nevojë sepse zhvillimi rural, bujqësia në Shqipëri vërtet kohët e fundit mund të themi po kthehet në prioritet, se shpesh ka qenë përmendje, po jo realisht. Kjo është dhe sfida jonë e përbashkët për ta kthyer vërtet në një prioritet kombëtar për të zhvilluar ashtu siç duhet. Unë do të kaloj sipas agjendës, fakt nuk do të ndalem tek përfundimet, në fund mund kemi një përmbledhje, të vazhdojmë me njëherë me ekspertët për prezantimet e tyre, për planet e tyre, sepse besoj do të ketë edhe diskutime dhe çështje me interes që do trajtohen. Sërish, gjë rastin t'i falenderoj dhe partnerët tanë slovak për bërin mundur të dy ekspertëve pikërisht për të trajtuar këtë çështje kaq me rëndësi. Faleminderit, fjala është për ju, nuk e di radhën si do flasin ekspertët, por fjala është për ta. Good morning, everybody. My name is František Huska. I'm employee of FADN Slovakia and a Research Institute of Agriculture and Food Economy. And I would like to present to you our presentation for FADN Slovakia. At this start, I share my screen, for you. Okay, do you see my screen? Can you? Yeah, okay. And yeah, this is the presentation. Okay. So we can start. Pra, mund të fillojmë atëherë. Ky prezantim përbëhet nga temat kryesore. I pari është agjencia e ndërlidhjes, e dyta është për planin e përzierjes së FADN, e treta lidhet me procesin e mbledhjes të dhënave. Dhe i pesti është pak ndryshe sepse ka lidhje me zbatimin e suksesshëm të FADN-s në vendin tuaj. Pra, agjencia e ndërlidhjes në Slovaki, çfarë është FADN-ja? FADN-ja faktikisht le të themi shkurtimi për dhe zbatimi i kësaj është një nga kushtet për hyrjen e vendit në Bashkimin Evropian. Në Slovakia normalisht FADN në Slovaki është në Bratislav dhe është në Institutin e Kërkimeve dhe Ekonomisë Ushqimore dhe Bujqësisë. Administratori i FADN-s është Ministria e Bujqësisë e Republikës së Slovakisë. Ne kemi 7 punonjës aktualisht. Mund të themi që jemi pak të vegjël sa i përket kapaciteteve, sepse për shembull Çekia apo Republika Çeke, FADN-ja e Republikës Çeke ka 27 punonjës dhe ata mbledhin të dhëna për një kampion më të madh normalisht rreth diku te 1200 ferma, por ata e bën diçka të tillë me 27 persona. Ne mbledhim të dhëna për 562 ferma me 7 persona dhe kjo normalisht është ndryshme, kështu që gjithsesi kemi një status të veçantë dhe Ministria e Bujqësisë miraton në planin e përzgjedhjes dhe raporton veprimtarit e FADN-s. Antarët e këtij komiteti janë ekspertë nga Ministria e Bujqësisë, nga
dhoma bujqësore dhe e ushqisë nga FADN në Slovakia, nga Akademia e Ushqimit në Slovaki, dhe duhet të kuptojmë që kemi një plan për zgjedhje, sepse kjo është tema e jashtme. Pra, ky është plani për zgjedhjes së FADN-s. Çfarë është ky plan për zgjedhje? Në faktikisht ne bëjmë shtrësimin e fermave. Ai përfaqëson një kampion të fermash nga diku më shumë se 25.000 ferma, dhe ky është një kampion i të gjithë kompanive me drejtim bujqësor apo ferma në Slovaki. Në Slovaki ne mbledhim të dhëna për të gjitha këto 562 ferma çdo vit, dhe sipas dhe i raportohen drejtorisë së përgjithshme këto të dhëna për këto 562 ferma përfaqësojnë kampionin në FADN si bazohet në planin e përzgjedhjes. Në planin e përzgjedhjes fermat janë të shtrëzuara sipas e klasave të përmasave ekonomike dhe gjithashtu llojit të fermave. Gjithashtu ne shohim se si janë bashkëpunimet e fermave dhe kushtet kryesore për bashkëpunimin në Slovaki është që ferma duhet të ketë një përmasë ekonomike prej më lartë se 6, që do të thotë që duhet të ketë një xhiro prej 25 prodhim standard për 25.000 euros, dhe zakonisht fermat janë diku te 7.4. Këtu kemi një tabelë të planit të përzgjedhjes së FADN-s Slovaki për vitin 2020. Në të djathtë keni shtrëzimin e fermave, këtu mund të shihni shtrëzimit sipas llojit të fermave. Për shembull, 16 është janë fermat me fushat përgjithshme dhe në këtë kategori për shembull mund të ndajmë kategori të tjera sipas përmasave ekonomike, dhe gjithashtu minimalja është 25.000 euro për prodhimin, pra fermat që janë nën këtë kufi nuk na interesojnë në pikpamjen e këtij plani për zgjedhjeje. Po kthehem vetëm një sekond sepse këtu mund të themi që nëse fermat kanë më shumë hektar apo më shumë kokë baktie, do thotë që kanë një prodhim më të madh në fund fare, dhe normalisht vlera bëhet edhe më e madhe. Tema tjetër është procesi i mbledhjes së të dhënave në FADN. Është e rëndësishme të themi që ka disa mënyra se si të dhënat mund të mbledhen nga punonjësit tanë, nga kompani të jashtme apo një kombinim i këtyre të dyjave. Mbledhja të dhënave ndodh nga maj në korrik të çdo viti, dhe gjithashtu mbledhen për vitin e mëparshëm, pra tani jemi në 2021, do thotë ne mbledhim të dhënat për vitin e kontabilitetit dhe vitin e llogarive 2020, pra vitin fiskal 2020, dhe ato i dërgohen patjetër Digjiadri si të dhëna pasi kontrollohen. Mund të thonë se si kontrollohen të dhënat, por kontrollohet sipas kontroleve modeleve të kontrollit të hartuara nga Digjiadri, gjithashtu edhe modeleve tona të kontrollit. Këtu mund të shohim ciklin e mbledhjes së të dhënave në FADN në Slovaki. Do të flasim më tepër për këtë pjesë të ciklit dhe mund të fillojmë me të parin këtu. Kontraktimi i fermerëve për bashkëpunim në kuadër të mbledhjes së të dhënave në fillim të vitit, në çdo mars apo prill. Ne kontaktojmë fermerët me email apo në telefon dhe i kërkojmë bashkëpunimin për të plotësuar tonë të FADN-s. E dyta është kontraktimi i fermerëve që kanë rënë dakord të bashkëpunojnë, që kanë treguar interesin e tyre, pra dhe japim informacion të plot për mbledhjen e të dhënave në kuadër të FADN-s. Për shembull kontrata, afate, hedhjen e të dhënave sistem, metodologjinë etj.
Dhe pas kësaj, hapi tjetër është raportimi i të dhënave nga ana e fermerëve. Të dhënat e FADN-s raporton nga fermerët përmes softuerit ton kombëtar të FADN-s. FADN Slovakia punëson dhe veprojmë si administrator për fermerët tanë në kuadrin e BES për ata hen të dhënave. Këtu është verifikimi dhe kontrolli i të dhënave të raportuara pas si të dhënat janë ngarkuar nga fermerët në bazën tonë të dhënave. Administratorët e FADN-s do të rishikojnë të dhënat, ne i kontrollojmë ato në nivel ferme dhe në nivel ndër midis fermave, pra në një grup fermash. Edhe nëse gjejmë të dhënat të cilat nuk janë të mira, do të mundohemi patjetër të njoftojmë dhe të komunikojmë me fermerët dhe të zgjidhim çështjen. Kur administratorët e FADN-s vjen dakord që të dhënat janë të sakta, agjencia e FADN-s paguan një tarif për 240 eurosh fermerëve apo kontabilistëve, dhe një pjesë e kësaj paguhet nga Komisioni Evropian dhe një pjesë tjetër financohet përmes buxhetit ton të shtetit. Nga Komisioni Evropian janë diku te 160 euro dhe 80 euro vijnë nga buxheti jon, kam përshtypjen është ndarja. Pasi të gjithë të dhënat janë mbledhur, të dhënat i transferohen në DCI dhe në fund fare, në fund të vitit ne kemi një verifikim dhe korrigjim të dhënave sipas komenteve të DG Agri. Kështu që të dhënat e ngarkuara kontrollohen në programin Rika 1 dhe nëse ka nevojë të sa të dhëna mund të ketë nevojë të shpjegohen dhe në rastet ekstreme të dhënat duhet të korrigjohen. Përveç analizave nga fermerët, pra mund të themi që produkti kryesor i FADN-s Slovaki janë kampioni i fermave që janë të pranishme në Slovaki dhe ky kampion në ferma që dërgohet që Agri. Këtu kemi se çfarë të lloji të dhënash ne mbledhim në kuadrin e FADN-s. Kemi informacion të përgjithshëm për stabilimentin, në llojin e punës dhe gjithashtu kemi të dhëna më të detajuara, për shembull të dhënat e përgjithshme mund të jenë pronarët e fermave, puna, për shembull numri i punonjësve në fermë, dhe gjithashtu llojin e ushqimit për kafshët e ndryshme që kanë, nëse të doni të dini më tepër lidhur me të dhënat që ne mbledhim, mund të kontrolloni dhe ka dy manuale shumë të rëndësishme aty dhe janë në manualet e përkatëse të ICC-s, të RICC-s, më falni, 1680. Tema tjetër është përgatitje e funksionimi i programit kompjuterik. Këtu mund të themi që programi i FADN-s është një kujdesor elektronik në kuadër të RICC 1618 si manual. Programi jon është krijuar nga programuesit e institutit ton, RIAFE. Duhet të përmendim gjithashtu që ndryshimet nga FADN në FSDN planifikohet për vitin 2023-2024. Në kuadër të këtij ndryshimi do të ketë edhe ndryshime të mëtejshme në pyetësor gjithashtu. Dhe FSDN-ja është rrjeti i të dhënave të qëndrueshmërisë të fermave dhe FSDN-ja si pyetësor përqendrohet më tepër në të dhënat ekologjike dhe sociale. Por ne aktualisht kemi pak informacion për sa i përket kësaj pjese, sepse grupi punës po merret akoma me finalizimin e kësaj pjese, kështu që aktualisht nuk dim gjë tjetër për ndryshimin. Kalojmë tani tek software-i jon në FADN. Ky është një pamje e software-it ton. Dhe në këtë foto mund të shihni se çfarë shohin në fermerët pasi futen në
software-in tonë, software jonë faktikisht është një faqe interneti, pra është në internet, pra është në një faqe interneti, dhe të gjitha këto kuadratet përfaqësojnë pjesët e ndryshme të pyetësorit, pyetjet janë në këto kuadrate, pra dhe çdo kuadrat përqendrohet në këto dhëna specifike, për shembull h-ja përqendrohet fokusohet tek kostot. Pra është në përputhje me këtë tabelë. Çfarë është interesante apo e dobishme le të themi për ju në disa raste është me këto dy kuti të fundit, sepse këtu janë disa pjesë shtesë të pyetësorit, dhe këtu janë pasurimet financiare të kompanive që DGA nuk i kërkon, por ama ne duam këtë informacion nga fermerë sepse është me rol të rëndësishëm në kontrollin e të dhënave. Mund të vijë më tej. Për shembull, në këtë foto, kur fermerët klikojnë në kuadratin për katës, ata do të dalin tek kjo tabelë, përmbajtja e të gjitha tabelave është hartuar në përputhje me RICC 1680, por ama ato përshtaten gjithashtu edhe me sistemin tonë të kontabilitetit në mënyrë që përdoruesit të përdorin më mirë sistemin tonë. Ne e bëjmë këtë sepse jo të gjitha të dhënat që DGA-gri që na kërkon mund të ofron nga fermerët, ne duhet të përllogarisim disa të dhëna si administrator dhe unë mund ta përkthej këtë tabelë për këto janë kostot, pra tabela H është ndarë në shumë pjesë në leshtë, duke filluar nga kostot për punimet, për shembull kostot për shërbimet, për pagat, për karburantin etj. Ndërsa pjesa e dytë lidhet me kostot për prodhimin, për shembull për kafshët etj. Dhe kjo është në përputhje me RICC 1680, siç e thamë më parë. Slajdi tjetër në këtë foto, pra këtu kam thënë vetëm diçka për kontrollet në prezantim, dhe kjo është ato që fermerët shohin kur raportojnë të dhënat të cilat nuk janë të sakta, kur ato ngarkojnë pyetësorin. Realiteti është që asnjë fermer nuk mund ta plotësojë të gjithë pyetësorin pa këto mesazhe gabimi. Nuk është diçka e keqe, sepse normalisht shpjegimet, problemet dhe gabimet mund të shpjegohen në shumë raste, këtu mund t'ja shpjegoj shumë thjesht. Për shembull këtu le të themi kjo i thotë fermerit që ai ka futur në fushën për një produkt, ai gjithashtu do të ketë produkt, por në këtë rast ai nuk ka produkt, megjithatë mund të ketë edhe më të shpjegime lidhur me këtë, për shembull në këtë rast moti keq për shembull, ose përveç moti të keq në këtë rast mund të jetë mund të ketë për shembull shkatërrim të kulturave nga gjëra të tjera. Pra këtu fermerët mund të komentojnë lidhur me këto mesazhe gabimesh që i jepen, dhe duhet të përmendur që fermerët mund të shohin se në cilën pjesë të pyetësorit kanë bërë gabime, edhe për të cilat të dhëna i jepet ky mesazh gabimi. Për shembull këtu për shembull i thotë fermerit që ke të dhëna të paqarta në A1 për shembull për prodhimin dhe vjen 191 për shembull. Dhe e fundit, tema e fundit në një farë mënyrë le të themi ato stilet e vogla dhe hilet që mund të bëjmë për sa i përket krijimit të FADN-s, besoj se gjëja e parë është më e rëndësishme
është që duhet të kuptojmë dhe lidhet me pikë të tjera dhe gjëja e parë është që të kuptojmë dhe të kemi të kuptojmë dallimet dhe kufizimet e kontabilitetit kombëtar dhe kërkesave të DG Agri, pra është që RICC 680. Në çon tek e dyta, pra duhet të krijohen të dhënat e duhura që nuk mund të merren drejt për së drejti nga fermerët, mekanizma me mundësi për të llogaritur këto të dhëna. Tjetra është që duhet të krijohet një program elektronik kombëtar për mbledhjen e të dhënave me një numër maksimal të mundshëm të kontrolleve që kontrollet vijnë nga RICC 1700 dhe kjo të thotë që duhet të hartoni, le të themi, software-in tuaj, do shkroni software-in tuaj, programin tuaj me numrin maksimal të kontrolles, sa më shumë kontrollet kemi, aq më mirë është cilësia dhe sa më mirë cilësia, aq më pak pyetje do ketë DG Agri dhe sa më pak pyetje do ketë aq më të sukses në fund fare, që nga fillimi duhet të kushtoni shumë vëmendje cilësisë të dhënave, kontrolleve me shumë nivele të dhënave dhe kontrollet të dhënave vit pas viti. Pra sa më shumë kontroll, aq më shumë cilësi, sa më shumë cilësi, aq më pak pyetje, sa më pak pyetje, aq më pak probleme gjithmonë. Ose sa është mirë që të kemi të gjithë agjendën e FADN-s në një vend, pra të përqendruar në një vend në mënyrë që të punoni sa më në mënyrë efikase të mundur, sidomos nëse ka nevojë për ndryshime. Fermerët dhe kontabilistët kanë nevojë për dhe duhet të trajnohen për metodologji për plotësimin e pyetësore të FADN-s dhe nëse keni nevojë, nëse doni të dhëna me sisteme të mirë, duhet të dini që fermerët duhet të trajnohen, duhet të kenë një metodologji të mirë dhe të plotësojnë pyetësorët dhe e fundit është nëse është e mundur të merrni sa të dhëna nga burime të tjera zyrtare, atëherë të cilat e fermerët i hedhin, atëherë kjo është instrument i mirë. Nëse nuk është e mirë që të merren të dhënat, ato mund të jenë një burim mirë kontrolli për të dhënat zyrtare, të theme që vizioni jon, ky është planifikimi për vizionin për planet që kemi ne faktikisht që të marrim disa të dhëna nga burimet zyrtare dhe të mbushim pyetësorët me këto të dhëna. Kjo ishte gjëja e fundit që doja të them. Faleminderit shumë për vëmendjen. Ju uroj pjesë tjetër të mbarë të pyetësorit të workshopit në fani. That was all for my side. Kaq kisha unë, ju falenderoj. Faleminderit. Ndoshta mund të hapim nëse zëri është perfekt, ose të kanali kurson po. Atëherë faleminderit. Yeah, I can hear you. Faleminderit për prezantimin. Ishte me interes dhe ka disa pyetje. My pleasure. Do të dëshironim t'i bënim që tani me një mbas prezantimit. I try to answer to your questions. We can start. Thank you. Mr. Huska, thanks much for the presentation. I'm talking in English, it's easier to communicate with you. It was interesting, and as I said at the beginning, we're trying to create the same system here in Albania. Of course, we have, based on the law, the Ministry of Agriculture is responsible to create this system. I'm sorry I did not follow the whole presentation, or maybe you will. You already had answered some of the questions that I'm raising, but more to see how we shall adapt your system into ours. And I'm not aware if you have some information about Albania and about what we are doing at the moment in order to create this system, but not only, because we are at the phase that we are creating the farm register based on EU requirements. Of course, we are heading toward on IAC system, but at the moment, the priority is farm register. This is the second one, and as mentioned at the beginning, the EU is asking us to have a kind of plan of implementation, of course, with deadlines.
How we are organized at the moment. Responsible at the Ministry of Agriculture is Directorate of Policy and Strategy, which is my directorate. And at the moment, I have only one person, which started actually the work yesterday. So is really new, and she is here now. I have one dedicated person related with this system. We do not have the software in place yet. We have created, we had 2 TAIEX missions, and we're hoping that FAO will assist us on this process, but until now, we do not have the confirmation yet. The TCP is signed, but the project hasn't started yet. We are discussing with them on which system we shall adopt. Because of course, as you mentioned on the software, we can create, so the first option is to have an Albanian software, but we have to take in consideration the costs. We can get one ready, from, for example, from Kosovo, because it's also related with language issue, or to have an software ready, Hungarian or Slovak, I don't know, we need to discuss, because this has to do also with the organizational or with the structure, our structure here in Albania. So which is the system that is more adaptable on our conditions. And to translate it in Albanian and to make a kind of update, let's say, with our conditions. So this is related with software that we are not at that phase yet, because we do not have a confirmation from FAO if we will have the budget to buy it. On the organizational structure, as said, the Ministry of Agriculture, based on the law, is responsible to create the system. We have created a working group. Instat Official Institute of Statistics is part of this working group. 2 representatives are members. Of course, we have involved the Agriculture University in Tirana, and they are members with 2 representatives, and our structures in the regions. So this is at the moment the structure that we have in place. We were discussing again with Gladys and Flori in order to have this kind of, let's say, discussion with you, in order to get your feedback and your suggestions on how to reorganize, organize or reorganize our system here, so structure-based, to discuss on the software, if that would be adaptable for our conditions. And of course, we would need to work on a kind of manual of procedures, how to implement this, and data collection, then phases that you already presented in your presentation. So this is more or less a kind of summary information from our side, and what would be your suggestion on how to implement the system based on this limited information that I provided to you. So for software, I'm not a specialist. I'm not the creator of our software, so I can help you with these issues. If you want some help, please send me email with your question about the FADN software, and our IT specialist can respond on your question. And what else? Yeah. And for Organization structure. I just organization structure. In our country, the Ministry of Agriculture is the manager of our FADN agenda. And the first thing, what you need to do is to create your national committee. I mean, it's directly from DG Agri, and I'm so sorry. I just want to ask my boss for the answer, because I'm not sure now. So
I mean, I can introduce my boss, head of the FADN Slovakia, Mrs. Elena Shipova. She's next to me. Thank you for And I just try to translate the question and for her answer, okay? Takže ministerstvo na vrchu, potom máme ministerstvo založiť Národnú komisiu a potom Národná komisia založí FADN. V nariadení je napísané, že vlastne Aké nariadenie? regulation. Yeah, we just try to find the regulation for structural, yeah, for regulation. Phew. Please, can you send me email with your questions about the structure, because there's some regulation, but I don't know the number of regulation which can help you with this one. All the question is all the answers for the question is in the regulations from DG Agri and from Brussels. As I said, the most important for the program and for the software of FADN is regulation RICC 1680 and RICC 7000. These two regulations are more important, and right now we can send you this regulation if you want, and right now I can't respond on your question better than this. So Okay, thanks much. We will send our comments by email. So Yeah, the yeah. idea is that, of course, your system is functioning there, and we're sure, because of course we've seen it. And we've had also some experience from other countries. Now we are at the phase that we're just discussing internally which is the best model to be adopted here in Albania. Yeah, Of course, the best would be to create a new system, new software, everything from the beginning. But this will depend, this is the first option, and it will depend on the budget available from our side. But okay, we'll send some comments by email, and then we'll see how we can get your experience, let's say, and put it into our practice. Yeah, thank you. The problem is I don't know your accounting in your country, so I can help you right now. But I mean, in the question of creating the software, I mean, you have to create a new software for FADN data collection, because it's a very, very specific questionnaire, and you can check it in the RICC 1680, all the structure of the questionnaire for FADN. So that's it. Okay, thank you too. Yes, Gloria, please. Yeah, I will ask my question directly in English as well for the expert to, not for the translator, not to be worried about this part. I mean, my first question was also related to the system actually, but you already replied to that. So I will skip that first question. So I'll pass to the second one. In my understanding, the regulation 1217 of 2009 is the basis for FADN. The EU regulation 1217 of 2009 is the basis for setting up the FADN. Yeah, you're right. It's the regulation. Okay. Do you have a normative act, a law, bylaw, government decree that provides the implementation tools for this regulation? Has Slovakia endorsed, enacted a normative act, a law or bylaw that assist or that complement the implementation of this regulation in Slovakia, of the EU regulation? I think I don't know right now. I can check it if you want. Can you please attach it in the email or with the question? Yeah. But I can check it. I'm not sure right now for this regulation, and for any manual. I don't know. Really, I don't know. Let me ask this question more concretely. The Article 16 of Regulation 1217 of 2009 foresee that all the data collected through this system
cannot be used for other purposes than those provided in the regulation, meaning that you cannot use those for tax purposes. I mean, the data you get from this network, this system, you cannot use for tax purposes. This is what the EU regulation states. How have you managed to respect this obligation in your system? Because you are a public body, I mean. Okay, if I understand your question, the tax office has its own database for companies, and we don't send our data to any other institutions. It's only for our needs. So if I understand your question, maybe not. Yes, Yeah. yes, you understood the question, Yeah. but we got our own questionnaire, our own software, our own data, which we only send to the DG Agri, and we are not in the contact with our taxes, the tax office, and any institutions. We just have our own data. So you have a legal provision that does not allow tax office to require your data. So you should have some legal basis for that. Because usually the tax office can collect data from all public bodies. You cannot escape that. It's like that everywhere. That's the tax regulation. So no, we are taking for financial statement from companies, and this data are the same data as the companies or farms sent to the tax office. So that's the control for the correctness of data. So we got that's the control for correctness of data. We got the same data as tax office get from the farmers. okay, so it's your data can be your data can be cross-checked with those of the tax office. Do you do that? Yeah, we can check it if you want. Okay. Yeah, and we got more information about the farmers and about the farms from others questionnaire, from our national questionnaire, and we can compare the data from our database and our questionnaire with the data from a different questionnaire. And as I said, it's a plan for the future to take over the data from different questionnaire and fill our questionnaire with this data. Okay, my last question is Slovakia is a single division under the regulation 1217. Why did you decide to be a single division? We are a small country. What's the rationale behind it? Yeah, we are a small country. We don't need more division. Only one is enough for us. We got one base in Bratislava, and we got one division for all of the Republic. Okay. Okay. Thank you. My pleasure. Gledis, nuk ju dëgjojmë. Nëse kemi pyetje tjera, kemi disa në chat të shkruar, janë në shqip. Geron Kamberi thotë që Shqipëria aktualisht në bazë të censit të 2010-s kishte afërsisht 54% të popullsisë në fshat. Ndërkohë pritet censi i ri që u ndërshoi nga pandemia dhe shkalifikuar në 2021. Pyetjet që shtrohen në këtë kuadër janë: a ka përfunduar ose nëse jo, kur pritet të përfundojë pajisja me dokument pronësie AMTP dhe kur pritet të përfundojë pajisja me kartën e fermerit të gjithë personave fizik apo juridik në fshat bashkë me asetet bujqësore që kanë në pronësi, toka, pemë, hyje, kullota, breshta, dagdri.
Dhe duke qenë se divizioni OTB-s për fokusim ka parashikuar që në 2050 rreth 75% e popullsisë së Shqipërisë do të jetojnë në qytet. There is a question in the chat. Yes, we are reading it now. Your translation, it's not working. Do you hear it translated? Anyway, it's a question for here for the ministry, so don't worry on this one. Okay, thank you. Yeah, it's not for you this one. Ka parashikuar që në 2050 nga 75% e popullsisë së Shqipërisë do jetojnë në qytet, a ka strategji se si do të rregullohet ekuilibri për jetës urbane dhe rurale, duke patur parasysh se praktikësia e fshatit ka nisur pasoresh. Mbas censusit të 2010-s, Shqipëria kishte 2384 fshatra që janë baza e kriterit bujqësor. Ndërkohë ka statistika nga MBZR-ja se sa nga këto fshatra janë pas një banor, çfarë bëhet me ato, dhe ka një strategji për përmirësuar infrastrukturën dhe për nxitur qasjen e mobilitetit rural. Dhe pastaj ka kërkuar sertifikat rurale të nivelit në qytetarë rurale të Republikës së Shqipërisë, si Agricultural Land and Parcel Identification System, National Register, Animal Farm Identification System, Vineyard Identification System, Alter Identification System. Ka kërkuar në Okay. Është pyetje tjetër? Jo, ka shkëm me këtë koment të shkurtër. Që një nga sfidat kryesore të procesit negociatave është vëzhgimi i dhënave nga terreni për nivelet e aseteve sasore bujqësore, numri i fermerëve, numri i hektarëve sipërfaqësore bujqësore, numri i pakëqive shpejtë, sipërfaqe të breshta e tjerë, në nivelet e prodhimit bujqësor. Edhe këtë kanë i extensionit agronom dhe shërbimit veterinar, se më bëhet si lektonë të rënama të programat të nesën nga faqat. Kjo strategjinë të bie pak shkurt që se janë disa çështje të përfshira në një, në fakt që këto janë tema të veçanta që mund të rrimë edhe deri nesër në mëngjes të trajtojmë. Kemi strategjinë e bujqësisë që është baza, ka përfunduar në 2020, unë përmenda në fillim që jemi në proces të hartimit të strategjisë së re 2021-2027. Të gjitha këto çështje do adresohen në përgjithësi, pastaj sigurisht do kemi edhe plane veprimit që do përcaktohen edhe mënyrat se si do adresohen prioritetet kryesore ose politikat kryesore. Përmendet pak fermerët, unë në fjalën e fillimit e thash që jemi në përfundim të krijimit të regjistrit të fermës, një ndër kushtet kryesore për sa i përket përfitimit të fondeve të BE-s. Kemi një regjistër rajonal, por tashmë me kërkesat e BE-s jemi në fazën finale të hartimit të këtij regjistri sipas specifikimeve të BE-s. Për sa i përket të dhënave, për sa i përket ekstensionit, sigurisht kemi pasur një reformë të ekstensionit në 2017, nga 13 drejtori bujqësie kemi kaluar në 4 agjenci ekstensioni, janë të përfshirë në shumë drejtime, në grumbullimin e të dhënave, sigurisht se shpesh, domethënë shumica e kërkesave që na vijnë në ministri është për sa i përket të dhënave në bujqësi. Instat është institucioni zyrtar dhe i vetëm në Shqipëri për sa i përket dhënies së të dhënave. Sigurisht ne i kemi të dhëna, por ne nuk kemi të drejtë që t'i japim apo t'i publikojmë, pasi ne i përdorim thjesht për arsye të përpunimeve të ndryshme, të politikave, të iniciativave të ndryshme që ne ndërmarrim në ministri. Por instat është institucioni vetëm, kështu që për sa i përket të dhënave, po, Ministria e Bujqësisë me strukturat që ne kemi dhe fatmirësisht sot kemi edhe përfaqësues nga strukturat e ekstensionit në qarqe. Ne jemi të përfshirë në mbledhjen e të dhënave, por instanti i përpunon edhe i publikon. Kemi një reformë të ekstensionit, të zyrat e ekstensionit, siç e thash, nga 13 drejtori, tashmë kemi 4 agjenci rajonale që përfshin 4 rajone. Gjithashtu kemi dhe agjencitë e veterinarisë, që është krijuar dhe agjencia e veterinarisë, si quhet drejtoria e veterinarisë dhe mbrojtjes së bimëve, që është një ndër strukturat dhe reformat më të mëdha që ne kemi pasur deri më tani për sa i përket sektorit të bujqësisë.
Sigurisht janë edhe struktura të tjera, unë përmendat dhe Universitetin Bujqësor, me të cilët marrim dhe japim informacione të ndryshme. Nuk po hyj më në detaj, ju përmendat liron edhe pjesën e prodhësisë, kjo është një ndër çështjet më delikate, ne pam këtë edhe gjatë skemës së naftës që ju tashmë e keni dëgjuar. Shumica e fermerëve nuk përfituan, ose ato fermerë që nuk përfituan, shumica ishin që kishin problematika me çështjen e tokës. Çështja e tokës nuk i përket vetëm Ministrisë Bujqësisë, është një çështje në fakt e gjithë qeverisë që duhet të adresohet në instanca më të larta. Ne kemi ngritur zërin, kemi qenë pjesë e komisioneve të ndryshme, por është një çështje e përgjithshme le të themi, pronësia e tokës. Nuk e di nëse gocat kanë një gjë tjetër për të shtuar. Gjithsesi, për gjitha këto, do mundohemi dhe me shkrim, por pak a shumë domethënë se pyetja ishte shumë e gjerë, le të themi, dhe shkon përtej edhe fokusit të këtij seminari, le të themi. Por këto janë edhe tavolina të mbullakta të mira, pasi japim edhe marrim me njëri tjetrin, jo vetëm për sa i përket çështjes në diskutim, por edhe për çështje të ndryshme që ne po mundohemi të adresojmë. Strategjia e bujqësisë që kemi me shumë interes, disa nga pjesëmarrësit këtu që janë prezent, janë pjesë edhe e grupeve teknike që ne kemi krijuar, apo edhe konsultimeve të ndryshme që kemi në vijim. Është një ndër dokumentat më të rëndësishëm dhe do ju lutesha përsëri që nëse keni çfarëdo lloj ideje, mendimi, sugjerimi, komenti, vërejtje, ne jemi të hapur. Ka qelluar përsëri që drejtoria që unë përfaqësoj është përgjegjëse për koordinimin e hartimit të strategjisë, kështu që ju lutem nëse keni ndonjë sugjerim, jeni më së të mirëpritur. Okay. When was the FADN established for the first time in Slovakia? Nëse na dëgjon, Thank you for your question. Okay. Yeah, thank you for your questions. The FADN was established in Slovakia just one time, and the first time it was in when the Slovak Republic became the part of the European Union in 2004. Thank you. Nuk e di nëse kemi pyetje tjera dhe nga pjesëmarrësit apo komente nga pjesëmarrësit online. I'm so sorry, I don't understand. No, just asking for other questions or comments on participants. Okay. This was a question for me. I don't understand, sorry, I can hear clearly. No, we are waiting for questions. No, there is no question for you for the moment. If I may say something, hello? Yes, please. Yes, hello, hi. Thank you for inviting me here to this event. It's very interesting and a very hot topic in Albania, construction of FADN. And I wanted to come back to Mr. Florian Jaffa's question, because I think it's a very important question. If the data that's collected for statistical purposes should be or should not be shared with the fiscal authorities. And this is a principle that stands behind many regulations of the EU, not only the RICA regulation. And the principle is that the statistical data is collected outside the fiscal system, because you want the providers of information to report information beyond their fiscal obligations, you want to collect as accurate information as possible,
This doesn't mean that the fiscal information reporting shouldn't be correct. It just means that we ensure the farmers, in this case, that their information is stored and not used for fiscal purposes, full stop. Now, in the case of Slovakia, and I also want to thank Mr. Huška, what I understand, and this is a question for him, is they can do the other way around. They can go to the fiscal authorities and compare what the fiscal authorities have with the data that FADN has, without sharing what FADN has to the fiscal authorities. So it's the direction of this consultation has the other sense. But in any case, in my opinion, regardless of how the country sets this up, it's a question that has to be also overseen by the data protection officer of the country or institution of the country. It's not for the same reasons when you collect information inside, for instance, the agricultural census or the national census, the access to this information is not granted to other institutions by default. It has to be sanctioned by the Data Protection Commissioner. So I hope this remark may bring a bit of clarity. When we build FADN, as well as any other systems, we want the providers of information to stay confident that their information is going to be used in a way that it's not going to hurt their interest in any way. It's typically it's aggregated, typically it's anonymized at the end of the day before it's published in the reports and so on. Thank you. So at first, I would like to say we have no controls for taxes of taxes tax offices, and it's because in the end of the accounting year, the company create financial statements, and these financial statements is the same for us and for the taxes offices. So there is no reason to control the data. It's possibility to take some control, but we have no controls from tax offices. Thank you. Thank you, Mr. Gitescu, also for your question and for the links that you provided on the regulations. We took note of them and we'll distribute it later to all participants. Tom, Flori? May I just intervene a short remark on what Mr. Gitescu replied. I mean, he understood correctly what I meant. That's the meaning of my question. But he, in the same time, brought into my attention another issue, which relates on the management and processing of the data collected by private entities subcontracted for this process. I don't know the case of Slovakia, but there are some EU member states which includes, and this is linked to the system they choose, the member state, which include private entities, companies, which collect, manage, and process data. How this is ensured that this, because these data are sensitive for farm, especially for companies, farm holdings, big farm holdings, because competition can be ruined through this data. So how is this protected? Is just a matter of is there any contractual obligation between the public entity managing the data and the private entities collecting the data, and how is involved the country commissioner for the data protection into this game? That's my question. Yeah, I just will go to my boss.
data súkromná firma, že ako sú ochránené data farmárov, ale my nezbierame cez súkromnú firmu. Okay. So in our case, in Slovak Republic, we collecting the data by our own employees, so we can contract the farmers between the Ministry of Agriculture and the farmers. In the case in the countries where the data is collecting by external companies, I don't know how they protect the data. I really don't know, because we got our own system, our private database, and that's the answer. I don't know really. I'm so sorry. Thank you. Herë nëse kemi pyetje, komente tjera, mund ta mbyllim këtu atëherë aktivitetin, duke falenderuar të gjithëve për pjesëmarrjen dhe për interesin. Është një temë me interes për të gjithë ne. Sigurisht që do mbajmë komunikimin dhe nëpërmjet emailit për informacionet e tjera, qoftë rregullore apo edhe disa pyetje që dolin që mund të trajtohen në vazhdim, që ishin më specifike apo teknike dhe s'mundem të trajtonim tërësisht gjatë kësaj kryeze. Por gjë rastit sërish falenderoj gjithë pjesëmarrësit për vëmendjen, Ministrinë për bashkëpunimin, SlovakAid dhe Slovak Foreign Policy Association për mbështetjen nëpërmjet këtij projekti. Gjithashtu falenderoj dhe pjesëmarrësit online, të cilët na ndoqën dhe na dërguan pyetje dhe komente gjatë aktivitetit. Jo, faleminderit vetës edhe një herë, dhe falenderoj dhe ekspertët. Falenderoj edhe të gjithë ata që kanë komentuar, pasi në vërtet pyetjet ishin shumë interesante dhe shpresoj që ky bashkëpunim edhe të vijojë pasi me vërtet këto e përmenda edhe pak më përpara që këto aktivitete janë të rëndësishme, por duhet të futemi tek faza e zbatimit, ku aty me vërtet do mundohemi të japim përgjigje gjithë pyetjeve që më së shumti Flori ngriti, por do punojmë së bashku, Flori. Kemi çfarë të bëjmë. Na ka zënë halli. Thanks, Razvan, for being present. Faleminderit gjithëve për vëmendjen. Mirupafshim në aktivitetet tjera. Thank you. Bye. Thank you. Goodbye.